Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin për të ndarë tek ju një letër që mua më ka mbërritur në redaksin time. Janë lotët e një nënës, është pikëllimi i një nënës, është dhimbja që një nënë ka për të birin e saj. Burgu është vdekje për së gjalli, sidomos ato që janë me burgim të gjatë, e dinë se sa të vështirë kanë që të mbijetojnë brënda atyre ferave që të jep burgu. Dhe kjo letër i takon një djali të burgosur, e shkruar nga nëna e tij. Biri nënës, po ta shkruaj këtë letër me duar që më dridhen dhe me zemër që më dhëm për më shumë se kur. Nuk e di nëse do të kem forcën të ta them ballë për ballë një ditë. Nuk e di nëse Zoti do të më jap atë mundësinë. Prandaj po i shkruaj këto fjalë sot, ndërsa nata ka mbuluar dritaren time, edhe unë rizgjuar duke menduar vetëm për ty. Mjekët më kanë thënë se kam kancer. Në fillim nuk e besova. Mendova se ishte një gabim. Mendova se ndoshta analizat ishin ngatruar me të dikujt tjetër. Por ditët kaluan dhe e vërteta u bë më e rëndë se çdo gënjeshtër që mund t'i tregoja vetes. Tani jetoj me një frikë që nuk e kam njohur kur më parë. Nuk kam frikë nga vdekja, birë. Kam frikë se mos largohem nga kjo botë pa të përqafuar edhe një herë të vetme. Çdo mëngjes zgjohem dhe gjëja e parë që bëj është të shikoj fotografinë tënde. Atë fotografinë e vjetër ku ishe 7 vjeç dhe buzëqeshje pa e ditur se sa e vështirë do të bëhej jeta për ty. E mbaj pranë krevatit tim. Kur dhimbjet bëhen të padurueshme, e marr në duar dhe flas me ty si kur t'je shullur pranë meje. Më kujtohet dita kur u linde. Isha e re, isha e friksuar dhe pa shumë gjëra në jetë, por kur dëgjova të qarat e tua për herë të parë, e kuptova se Zoti më kishte dhënë pasurinë më të madhe. Të mbajta në krah dhe të premtova se do të mbroja gjithmonë. Nuk e dija se do të vinte një ditë kur muret e burgut do të na ndanin. Shpesh e pyes veten ku gabuam. A nuk të dëgjova mjaftueshëm? A nuk të përqafova sa duhet? A nuk të mësova si duhet rrugën e drejtë? Një nën gjithmonë kërkon fajin te vetja. Edhe sot kur e shikoj dhimbjen time, njëkohësisht edhe dhimbjen tënde, më duket si kur duhej të kisha bërë diçka më shumë. Më kujtohen ditët kur vije nga shkolla me këpucët plot me baltë. Unë bërtisja pak dhe ti qeshje. Pastaj më përqafoje nga pas dhe më thoshe nën, mos u mërzit. Sot jam unë ajo që dua të të them mos u mërzit për mua, biri im. Edhe pse zemra po më coptohet, edhe pse netëve qaj në heshtje, edhe pse ndonjëherë dhimbjet janë aq të forta sa nuk mundem të çohem nga krevati. Mos u mërzit, sepse ti je dhimbja ime më e madhe dhe njëkohësisht forca ime më e madhe. Kur njerëzit më pyesin si jam, unë nuk flas për sëmundjen, flas për ty. Them se kam një djalë.
Them se ende po e pres. Them se ende besoj tek ai. Sepse një nën nuk ndalon kur së besuarit tek fëmija i saj. Kam dëgjuar njerëz që të kanë gjykuar. Kam dëgjuar njerëz që kanë thënë fjalë të rënda. Por unë nuk të shikoj me sytë e tyre. Unë të shikoj me sytë e nënës. Dhe aty ende shoh atë djalin që më kapte dorën kur kishte frikë nga errësira. Shoh atë fëmijën që më sillte lule të këputura nga rruga. Shoh zemrën tënde, jo gabimet e tua. Ditët e fundit po lodhem shumë. Nganjëherë me zimar frym. Nganjëherë më duket sikur trupi po më dorëzohet pak e nga pak. Dhe kur bie nata më vjen një mendim që më tmeron. Po sikur të mbyll sytë sonte dhe mos të zgjohem më. Po sikur mos arritë të shoh. Po sikur të mos të them do të dua dhe shumë të dua. Prandaj po ta shkruaj këtë letër birë. Që nëse një ditë nuk jam më, ti ta dish të vërtetën. Asnjëherë nuk të kam haruar. Asnjëherë nuk jam tupruar prej teje. Asnjëherë nuk kam rreshtur së luturi për ty. Çdo natë përmend emrin tënd në lutje. Çdo natë i kërkoj Zotit të më jap forcën. Çdo natë i kërkoj të hap një derë të re në jetë. Dua që kur të dalësh nga ai vend, mos të jetosh me urrëtie. Mos e shkatro veten duke menduar për të kaluarën. Mos i mbaj zinxhirët e gabimeve të vjetra në zemrën tënde. Jeta është ende para teje. Edhe nëse unë nuk do t'jem aty për ta parë, më dhëmb ta them këtë, më dhëmb aq shumë sa lotët po më bien mbi letër. Por duhet të jem e sinqert. Kam frikë se koha ime po mbaron. Dhe kjo më copton shpirtin. Jo sepse po largohem, po sepse po largohem prej teje. Nëse nuk takohemi më, dua të më mbash mend një gjë. Kur të ndjehesh vetëm, mbylli sytë. Mendo për duart e mia mbi kokën tënde. Mendo për zërin tim. Mendo për dashurinë time. Sepse ajo nuk do të vdes kurrë. Trupi im mund të lodhet, zëri mund të hesht, por dashuria e nënës nuk varoset. Ajo jeton për gjithmonë. Birë nëse një ditë do të qëndrosh pranë varit tim, mos qaj gjatë. Mos thuaj se nëna jote humbi betejën. Thuaj se nëna jote luftoi deri në frymën e fundit. Dhe thuaj se zemra e saj rahu për ty deri në fund. Dhe nëse era të prek fytyrën, mendo se është për qafimi im. Nëse dëgjon zoq në mëngjes, mendo se është për shëndetja ime. Nëse të mungoj, fol me mua. Nënat i dëgjojnë fëmijët e tyre, edhe kur nuk janë më pranë. Po e mbyll këtë letër me lot në sy. Ndoshta është letra më e vështirë që kam shkruar ndonjëherë, por edhe letra më e sinqertë. Të dua më shumë se jetën. Të kam dashur që në frymën tënde të parë. Dhe të dua deri në frymën time të fundit. Me mall, me dhimbje dhe me dashuri të pafund. Nëna jote.